Ok, Mimo. Si da de vechi în tot domeniul. Ola? Da. Am zis și șel pe sine. Ai rapaz, du-te mi de. Kjo është një problem që është jo, ma pak se pak në të ashtë 2 vjetë që jam monitoratore. Ka qysh me datë e 8 mërës, i kjo gjenje është ishtu. Uj në mjesë ka kende në gjysë rrugës, unë po nëjto qysh 7 mjesë e 7 dorës. Këto era motë shurë që u këtanë motë në leshe gjetu. Dhe më thanë, prej të ura cenit, të tregu, dhe i këto e ke skandaloze, e asë me kënë Venecia. Të tonë njëzën kalonë të vojtë durët, bëtë dhe të rekti urë, no? Këto. Unë kam manë telefon bashkisë më bërgjën një fare, kam marrë të polisin bashkijake, më kanë thonë, nuk e kena në ashtë kompetenca i ujnave, ujnë atë të ekarë e administratorit të palatë të Horan Barëfesh, këto a basi ajo komedia e ati të thuja koncentrë dhe gjashten, një anë e kompetenca e bashkijës, tjetë e prefekti, jo këti jam të thosh. Boris Munje këto, unë jam të ashtë dy javë të bëjë gjelbana për e ty në da, orë. Të zetë frima, asë më hangër bukësër, kam mërë dy dhe dy qani, dy ka e punë. Po bësë, unë paguj gjelbrim, pastrim, taksat bashkije e mërë sekundë, am vinë gëzarë, to, pas erën në fukësion dhe gjobën, në këpëtën, prënë to. Shërbim zero, shërbim. Zero shërbim, to njëzë kanë frikin e vetë, njëni kam mikta, kam mikata, o zëtë njësë me të rësën forë, unë mund të shënë puna eme, i përgjishë shtetit për dhe tona, am këpëtën, e unë du regullë për së ti sa është e mujtën. Lille këtu, unë lëtë të shpia, unë bënajtu të fusha druve, ku kënë shqipë i gujtë, atë e ke motë, atë e ka platë, zëpunë. Plus, shkonë qytetë s'ke nevoj, atër s'ka autoritë. Që ka pas të unë me kënë lojtë, unë banoj në lejë, s'kam bosh plash tash 15 vjetë. Jam banoj ishu i tash 300 vjetë. Pse? Selpsi në vendi gjithë kohë. Në gjenja mo keqë kohë ka me shku mërë. Mo keqë kur ka me shku e s'ka. A ka kukësu? Kukë. Regulohet i ditë, prishet 3-4 ditë pra vishtë të rrinë. Mo keqë mo nuk kohë ka me shku. E por është në odi e mindit. E dyta është për njerëzit që lagën, që si njerëzit kalojnë, shkan ka kalojnë në trotuar, se makinat dëtyruan me jetës me në mbullë shpecin. Inshallah, përmisohet, regulohet një qërë.